Pillimisht në iftarin mund të hapim një aftë mirë dim, disa hurma arabie ose disa kokrara. Pra se këto lejojnë që sheqeri mos të ngrihet direkt edhe mos të biri pastaj më pas. Pra ne mos indeksi glukozës pankreasin. Do më thënë, nuk duhet të mërzitet shumë pankreasi, sepse ndërkohë që fusim shumë brumbra, ndërkohë që fusim deri diku ushqime të rafinuara, pankreasi prodhon aq shumë insulin, saqë trupi për të futur këtë glukozë edhe për të degraduar këtë insulin i duhet energji, veshka, mëlçia, këto funksionojnë. Dhe ndërkohë që në këto raste funksionojnë shumë. Dhe pastaj kur ne ulim indeksin e karbonhidrateve, pra nga uria, ne ham shumë ushqime për disa momente, pankreasi mërzitet aq shumë saqë fillon që të prodhoj shumë insulin, veshka fillon që të prodhoj deri diku mbive shkorja glukokortikoid, kortizol. Po si ta stabilizojmë të gjithë këtë gjë? Disa kokra ara, disa kokra hurma, hapet pjesë e iftarit. Duhet konsumuar një gotë ujë me pak udhëllmolle për të rritur aciditetin e mukozës së stomakut. Na u rrit dhe aciditeti i mukozës së stomakut, tani mund të bëhemi gati për të marrë ushqimet.